Lufta për xhihad në Siri ka marrë jetën një tjetër shqiptari që është bashkuar luftës atje. Bëhet fjalë për 35-vjeçarin Sherif Tarshani nga Molla si Elbasanit, I cili mësohet se ndodhi në Siri që për muajt korrik të vitit 2013. Ai ishte I martuar me tre fëmijë dhe në Siri kishte shkuar së bashku me familjen dhe prindrit e tij. Lajmi është konfirmuar nga të afërmit e Tarshanit në Elbasan. Sherif Tarshani njihet si person jo problematik, ai punonte tokat me traktor në Mollas dhe ishte fetar I rregullt. Ndiqte një rrymë radikale dhe ishte nisur në shtator drejt Sirisë. Dërsa herën e fundit mori edhe familjen me vete. I bëjmë apel shtetit të sjellë trupin sa më parë, thot djali I hallës së 35 vjeçarit të vrarë në Siri.